Kam përshtypje që mbas vitit 2015 autoriteti i policisë ka rënë ndjeshëm. Të paktën aspektin e krimit, jo ordinar, flas për krimin organizuar, sidomos qëndrimi pasiv, bidhëse pjesëmarrja aktive në fushatën e mbjelljes dhe transportimit kanabisit kryesisht dhe Italisë është një fakt i njohur publik. Policia shtetit nuk është arritur kurrë në ato nivele të përfshirjes me krimin. Ishte një aktivitet masiv, i hapur, diskutojnë në çdo tavolinë dhe nuk ka njëri në Shqipëri me shumë pak përjashtime si zona që policia mos ketë qenë e përfshirë. Dhe normalisht pavarësisht nga largimi i Tahirit, fenomeni me ulje ngritje veta vazhdoi. Ju keni parë në Shkodër këtë vit janë azhësuar me qindra mijëra rrënjë kanabis atyre. Pra ka një spostim të hartës drejt veriu, drejt Shkodrës, por fenomeni nuk ka ndalur. Dhe asgjë nuk ndodh pa dienin dhe pa informacione policisë, i ka të gjitha instrumentat për ta luftuar krimin. Së dyti, besoj që në rasin Shkodrës kemi një bashkëpunim shumë kam shumë të hapur. Shiko, këto që po themi janë gjëra që i di gjithë Shkodra. Pra, jo, pyetja ime është, po themon, takime, janë të friksuar drejtuesit e policisë apo janë të blerë? Se kjo ka shumë takime të niveleve më të larta të Partisë Socialiste me grupe kriminale në Shkodër. I di gjithë Shkodra. Kush janë takuar, kush ka shkuar në fushat, kë kanë bërë, sepse Shqipëria është e vogël i dashur. Një qytet si Shkodra, kemi ka 150, nuk ka çështje ime kjo. Këto do të zbardhë prokuroria me policinë. Unë nuk bëhet prokuror në gjykatë, as mbroj, as kushtoj. Ju jeni eksponent të rëndësishëm Partisë Socialiste? Në nivelet më të larta institucionale. Nuk po flas lokal. Do të themi ca gjëra. Flas qendror. Po ju duhet hulumtoni kush ka bërë fushatën në Shkodër, edhe ku do tjetër, kush ka qenë drejtues, edhe e kuptojmë, qyteti i di. Kush ka qenë drejtues i fushatës? Krimi, duhet dini një gjë. Që krimit, nëse ti i kërkon mbështetje politike, krimi do të kërkojë mbështetje krahun tjetër. Politika duhet të rritë larg këtyre çështjeve. Nuk duhet të përzihet me krimin. Politika duhet të rritë tek politika. Organi zbatuese duhet bëjnë punën e tyre te lizbatimi. Krimi atë punë ka. Ato zgjedhje kanë bërë, fatkeqësisht janë njerëz që burgosen, njerëz që vritën, njerëz që humbin jetën, humbin lirinë, asku nuk i vjen mirë për këto gjëra që ndodhin. Patjetër, por janë pjesë e Shqipërisë, janë pjesë e botës. Çështja është ti a e bën punën tënde? Muam rezulton që jo. Ju e keni parë që nga bisedat e Skype, këtu kanë dalë emra deputetësh, kanë dalë emra kryetarë bashkish, kanë dalë emra të cilët nuk janë njerëz të parancishëm të vend. Kanë dalë emra drejtuesish policie me grada jo të vogla. Apo po qartë, po tani që kalon në spak, ndryshon. Po patjetër ndryshon gjë, sepse ajo ka të bëjë me çfarë parashikon ligji për spakun dhe për prokurorit e rrethëve. Pra ligji parashikon që grupet e strukturës krimin organizuar jeton spaku. Nëse ata mendojnë Shkodër që ka përfshir grupe kriminale, grupe strukturës kriminale, është kompetencë spakut automatikisht. E asaj që parashikon ligji, kanë fjalën. Po atë që do të thotë, kur një çështje shqyrtohet në spak, besueshmëria arritet apo jo? Patjetër, po, shiko, duhet kemi qartë një gjë që mjetet që ka krimi financiare, logjistike, pra është blok spak kundrejt gjithë këtyre që sapo the. I vënë presion shumë të madh, po themi, policitë dhe prokuritë gjykatat lokale. Sepse janë mjetet pafund. Krimi organizuar Shqipërisë është shumë i pasur. Flasim për grupe që menaxhojnë 10-ra, 100-ra milion dollar. Ne i dimë mundësitë e policisë shtetit. Pavarësisht se buxheti i shtetit është rritur, po krimi si rregull në Shqipëri sot paktën është një ose dy hapa para. Në marrë informacioni, në logjistikë, në infrastrukturë, në marrëdhënie me jashtë po doni ju. Krimi organizuar shqiptar është i pandashëm sot nga krimi organizuar ndërkombëtar. Nuk e themi ne, e thon raportet e institucioneve lizbatuese ndërkombëtare. Organizatave qeveritare që kanë fokus krimin organizuar dhe trafikun ndërkombëtar. Pra nuk po themi asgjë të re këtu. Çështja është që politika nuk duhet përzihet me krimin. Dhe çfarë? Nëse ti në Itali në vitet 80, 90, 70, kishe politikan lokal të përzirë me Ndrangheta, me Sacra Corona Unitën, me Kamorën, po doni ju, dhe me mafinë siciliane, një kryetar komune këtu, një këshilltar bashkiak atje, ne këtu po flasim për majorancë.